Sar. Do futesh pak brenda ta kutia një sekund. Se? Që kjo Vodafone. Jo. Jo me të keq, majtu. Se jam e të kuqa. Po, që sa bukur mund të gjallë një foto këtu plakot, ta mi me kamer, gjas me të bëj një selfie. Jo, nuk futam. Në? Se do më tremni. Që do më tremni, mëj? Qa me tremni, ka dritë, mëj. Futu, ja, shko si këtu e kamerat. Futu! Do vini dhe ju, o? Po, ah, okay. Pirë, ta mirë. Ta pojmë si, si punë një sënë. Prit. Prit, që të sënë? Tal. Po, nuk po tal. Po, me karikë. Dhe në karikë me shto. Mhm. Delë shumë fort. Jo, me ato atje. U se me shto? U se me super kontrast. Po, ma nuk nga që atë ullëcën. Super gjipë, jo, jo, s'ka. Lërë. Që banone paska? Jo, jo, hajde. Lërë ato se antë Monikët. Prit. Ma dhe këtë përmi që këshu. A ma anë arru. Dhe se është kamera, dhe të thejet kamera këtë. Ma të vejtë prit. Ma dhe kjo? Po. Nice, foto. Në lë diku në arru. Foto? Ishtë pak dhe ishtë është arru. Ta me këtë. Prit. Ma më që të cëllë mësë nuk ka së gjithë. Ua, që të hi fedhe. Jo nuk e rrugë, vizit me që nga përtojë. Prit, nësëm. Se rrugë me dytë. Prit, jëmë bakë harikë, nësëm. Dërë me do pak dhe në shvilë. Nësëm. Prove. Prove. Nësëm. No, pëdolli! Nësëm, nësëm, jem mirë, jem mirë. Hale, ikë. Mosë do të atyrës të është e Vodafonit, edhe dërnërështë në produksioni. Pra ke zilë në atë që ka ki. Për matë. Oj! Qato, preki. Ore hapeni! Qakove? Qakove e sen, mirë? Mirë. A për dodhësh? Të betojmë këte ka për produksionit dhe kjo sponsor. Në qëfë se prit sponsor, i shpriti largosh në programit direkt. Ja, ja, ikëm. A të shibë, vinë apër. Qa? O, ju lutem, ju kam zem. Ju do të aprishësh. Qërë, qërë. Taj, dej. Qa zëna? Ja beshë me të kuqë! Shqim, ja? Kluta, e më quna! Që sa shte, më ishë më nga pak me dollë. Së shë dritë, i luta. Kluta! Po pëso beshë me të kuqë, fikse për Vodafone? I ki dy mundësi. Nësi edhin dy përgjigjet, ta qilën dherën. Oke. Okay. Jo, pytje këshu... Jo, jo, pytje ta mamë, janë shumë tjeshta. Sa i lartë është Mali Olimpit? O, zire, për nuk e di. Ama Mali Olimpit e kemi mësuar, për shkollë. Sa, shë ma thuj ti? Po, do të më thosht ti, se dy janë. Po, e dojgje një... E dojgje? Nuk e di, po se di, po që mi bëllë të pytje, po i pytje në është. Miki, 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 miki. A ta bëllë një Një tjetër. Si u quajt roli pari Timo Flokos? Që ka posebë roli pari ti? Shumë i letë që kjo. I pari fare. I pari ki. E Timos. Se ti as këte gjithde? A, ja ke futë edhe me qëto e shtyve dhe një urë me netë që ato ma shumë. Jo, jo të lutë, ma thoni një pytit tjetër, një shans. Një që gjishti se do vrjeshme. Mos të në to të apër se nuk kapet. Êshtë e provohet. Një shans tjetër. Êshtë e provohet në produksion. Tjetër. Oke, mirë. Dhe vetëm se disa kërcet, ju lukë. Sa her hidhet bi unë një delfin pasi u shjet? 3, 6, 7. 3, 6 apo 7. Êshtë e vërtet kjo. Vërtet? Po, 3, 6 apo 7. Tre. E gjeti. Oke, mirë, se një i gjeti. Oke. Oke? Sa qeve. Oke. Tjetër, tjetër. So kilometra i ko, Tiron dërës në Kolon? Si, si? Po i prite në Kolon. Në Kolon që ashtë? Kolon. So kilometra i ko, Tiron dërës, kur të është Kolon, ama, kuptuot? Dhe karburon, ja me. Vela e lidhët me këto. A di qa Kolona? Po, e di mërë përbohë. Trafiku i ngarkuar. Po, po. Së përsa orë shkëm me trafit ngarkuar, Tiron dorsë dhe 100 km. Në qëfë se ka karburant? Vare ca, në qëfë se ka karburant, gjithë për. Vare se trafik ka. Po, dhe përsa orë shkëm pa trafik edhe me trafik. Se di, tani më së bëni këtë pyetje. Tiron dorsë që koni 100 herë. Po, nuk e... Unë që është për një orë ca?
Soqa e ca. Si mu njërës? Ku ti, po kilometra me kilometra se ti, ma thoni një pyte më të letë. Hajë më të letë, tabeli shumëzime. Jo. Tabeli shumëzime që të në? Te, banore Big Brother vitë dhe zdi tabeli shumëzime. Mirë, ha, ma thoni pak jo. Jo, jo, është në pejë. Na e dina kresë, na e na jarë, shire. Sa për 6 në 4 plus 2? 25, një minut lutëm. Vajta do kryu shpejt. Vajt një minut, 6 në 4? Plus 2. Si, beson që në të po dalejim.